Kush është lider koalicioni? Për mua në Tiranë është Belind Kalliçi. Në çdo bashki lider koalicioni është kandidati. A, pra koalicioni do funksionoj si lokal? Kryetar bashkie. Pra kandidati lokal do jetë kryetari i koalicionit. Ne jemi në zgjedhje lokale. Ne në zgjedhje lokale jemi. Ne do funksionojmë sot kryetari koalicionit të bashkisë Tiranës është Belind Kalliçi dhe atje mblidhen të gjithë ata që nuk e duan Erion Velin. Si do bën këshillat bashkiak? Do jenë vetëm të partisë lirisë? Apo do miksojnë? Çështje teknikalitetesh që zgjidhës ka si lloj problemi.